Kryeministri Albin Kurti bashkë me ministrin Liburnaliu e zëvendës ambasadori gjerman Matthias Keiser gjatë vizitës në disa markete ushqimore në kryeqytet ka promovuar zvoglimin e përdorimit të qeseve të plastikës. Kurti ka sqaruar se cilat qese të plastikës mund të shiten me mbishkrimet të emrave të marketeve. Qeset e plastikës nuk do të kenë logo, do të kushtojnë 5 cent, 2 cent shkojnë në buxhet të shtetit. Për jashtim bojnë këto qeset prej 0 deri 25 mikrona, sepse ato s'kan as vegza as dorza dhe përdoren për fruta perime edhe për gjërat higjienike. Kryeministri ftoi qytetarët që të përdorin sa më pak qese të plastikës. Është mirë që asot kemi sa më pak drejt, as pak, dhe torbat merrni me vete kur bleni gjësende në për veçshërbime në për markete. Ndërkohë temë ditëve të fundit ka qenë shitja e qeseve të plastikës me mbishkrimet me emrat e bizneseve.